teatrit, sepse ndërkohë aksimi I tropojës ka ecur mirë, jemi edhe në fazën finale të Eposit, të quajmë të Kreshnikëve dhe sa po aplikuam në komitetin e memorjes të gjithë botës me dosjen e Marubit. Pa tjetër, tjetër dosje e përbashkët, tashmë që filluam të kuptojmë pak edhe më shumë mekanizmin e ndërlikuar të koordinimit midis shteteve, është dosja me arbëreshët për motin e madh, edhe kjo pjesë e dukurive jo materiale të atyre ritualeve të cilët arbëreshët në fakt I kanë mbajtur shumë më gjallë se ne, dhe ne në forma të tjera kemi bërë një punë të gjatë, pothuajse 2 vjeçare në terren, jemi në përfundimin e saj, vetes po I japim një afat që brenda marsit të vitit tjetër ta kemi dorëzuar dhe atë pranë UNESCO-s që të fillojë të bëjë rrugtimin e saj. Është një dosje të cilën do ta aplikojmë bashkë me Italinë. Po ndërkohë kcimin dhe Marubin dhe Eposin, po themi i kemi vendosur në vit. Zoe Margariti, faleminderit shumë për kohën. Uroj sukses të ndotesh. Faleminderit. Faleminderit gjithë bashkë. Faleminderit.